ketë edhe edukimi I publikut mbi rrisit që do ketë harta e regjisore. Dhe pa diskutim, ajo që kemi ne si shqetësim përbashkët bashkë me Ministrin e Drejtësisë, është që shërbimet publikut nuk do t'i cënohen, sepse ajo është më e rëndësishme. Harta... Shqipëria ka një eksperiencë me një gjukatë vetë, në është ajo apelit administrativ. Ajo duke një më të rëndësishme apelit administrativ? Ajo që ne kemi bërë analizë dhe që grupi punës ka bërë analizë, është që ka parë dhe ka vlerësuar që do jetë një histori suksesi në kuptimin e eficiencës që do ketë gjukatë. Problematikat që ka gjukata apelit administrativ nuk është problematik e të qenurit një gjukatë, është një problematik të menaxhimit, është një problematik e eficiencës dhe backlogut që ka, që nga ana Këshillit Lartë Gjyqësor po shihet me shumë kujdes se si të adresohet në mënyrën e duhur. Për sa kohë do të vazhdojë të qëndrojë kjo art gjyqësor është? Atëherë, po ti referohemi ligjit, ligji ka I ka dhënë të drejtë si Këshillit Lartë Gjyqësor ashtu edhe Ministrisë së Drejtësisë që brenda 5 vjetëve ta rishikoj hartën gjyqësore nëse ajo nuk është eficiente. Ne ta provojmë dhe më pas të mendojmë nëse do të rihapim apo jo. Ju mendoni që në mënyrë veç aksesi do të zgjidhen edhe çështjen e backlogut në gjykata të ndryshme, si do të zgjidhet backlogu me këtë formulë të hartës së regjisorë? Atëre, ajo që ne synojmë që të realizojmë për këtë me hartën e regjisorë është specializimi I gjyqtarëve, duke rritur numrin e gjyqtarëve në gjykatë, duke I specializuar ato në seksione të ndryshme, pa diskutim që një gjykime do të jenë më të shpejta dhe më efikase ndaj qytetarëve. Tani detajet nuk mund t'ua them dot, po numri do jetë I njëjtë që siç ka qenë deri tani, por që do shpërndahet në një mënyrë më eficiente. Zotë Ministra, është gati qeveria për të ofruar infrastrukturën prokurorit përgjithshëm, zotë Ersan Çela, në kryesën e mbajtur gjatë sotme, me disa pikpyetje shumë të qëndrueshme. Jeni ju gati që të keni një gjykatë të ofroni godinë të re për gjykatën e apelit për një të vetme në Shqipëri dhe ku do të jetë kjo gjykatë apeli? Kanë qenë në çdo gjitha shqetësime dhe pyetje që në fazën e diskutimit në grupin e punës ja kemi shtruar ne si Ministri Këshillit Lartë Gjyqësor, por dhe ka qenë dhe shqetësimi Këshillit Lartë Gjyqësor. Le të themi, qeveria garanton implementimin e zbatimit të kësaj harte pas hyrjes fuqit hartës. Godinat ekzistuese nuk e pengojnë zbatimin e hartës, sigurisht që shqetësimi ka qenë për gjykatën e apelit të Tiranës, që do të jetë një gjykatë me jurisdiksion të përgjithshëm, dhe për gjykatën e shkallës paraadministrative të Tiranës. Harta që do të miratohet, le të themi, ka afat implementimi do të jetë me faza dhe qeveria garanton zbatimin e plot kësaj harte, cila do të jenë kostot financiare. Ne e kemi bërë të qartë raportin tonë si majorancë në lidhje me reformën në drejtësi. Edhe harta e re gjyqësore është përkthim I ligjit për organizimin e pushtetit gjyqësor të miratuar në vitin 2016 me realitetin shqiptar. Dhe ne si qeveri e kemi detyrim zbatimin e këtij ligji dhe garantojmë zbatimin e plot të reformës së sistemit të drejtësisë. Kjo është ekonomike zoti Malin sa shkon. Janë që të gjitha detaje që do të shpalosen në diskutimin e hartës, pra në konsultimin e hartës me grupet e interesit, por çdo shqetësim dhe për çdo pyetje Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli I Lartë Gjyqësor kemi përgjigjet e duhura. Ajo që vlen sot në këtë bashkëprezantim të këtij drafti të hartës gjyqësore për konsultim publik është fakti që ne si qeveri në momentin që kjo hartë do të hyjë në fuqi, siç e tha dhe kryetaria e Këshillit Lartë Gjyqësor, do të dojë një kohë rreth 6 muaj për hyrjen në fuqi dhe ne e kemi konsideruar këtë si një fazë të edukimit ligjor, por edhe të organizimit të kapaciteteve logjistike dhe të burime të duhura njerëzore. Ne garantojmë zbatimin e plot kësaj harte. Kur e parashikoni ju që të jetë funksionale dhe të zbatojë harta gjyqësore për shiktu tryezat e aktorëve, po gjithashtu edhe 6 milionë që tha Zonja Llagami, para dhe dyta, ju jeni një politikan që vini nga drejtësia. Keni rezerva ju sa I takon kësaj harte gjyqësore? Sigurisht që kemi një plan të qartë veprimi me Këshillin e Lartë Gjyqësor lidhur me fazat në të cilat do të kaloj konsultimi publik me hartën dhe pastaj do të vijë miratimi I hartës dhe në miratimin e hartës nga Këshilli I Ministrave do të përcaktohet dhe afati hyrjes fuqi të kësaj harte. Dhe në momentin që harta hyn fuqi, natyrisht që do të fillojmë edhe zbatimin me faza të kësaj harte. Është ende herët ta them sot se kur do të hyjë harta në fuqi, ndërsa lidhur me rezervat e mia, qoftë si profesionist I fushës, qoftë si ministri I drejtësisë, unë I kam parashtruar në diskutimet e grupit punës dhe kam dhënë dakordsinë plot si Ministri I Drejtësisë për këtë hartë që ne bashkë propozuam sot për konsultim me opinionin publik. Faleminderit.